Kanë një reagim nga kandidati koalicionit Bashkëfitojmë, Shkëlqim Hoxha. Ishte një garë shumë ngushtë e mbyllur ajo në Rrogozhin. Zoti Hoxha thotë se për ulem me mirënjohje respekt para çdo njërit prej jush. Këto muaj të rrugëtimit tonë kuptova se ndam së bashku shqetësime, probleme dhe nisëm rrugën e përbashkët të kthimit në pushtet, të pushtetit tek ju, pronarët e vërtet bashkisë së Rrogozhinës. Ju votuat për ndryshimin, për të ushtruar ju pushtetin duke përbuzur e përballur njëkohësisht makinerinë e pushtetit që bëri gjithçka për deformuar vullnetin tuaj. Banorët e Rrogozhinës na votuan, na besuan përgjegjësinë e drejtimit bashkisë. Qeveria e pushtetit në mënyrë të paligjshme hartoi lista me banor ekstra që nuk e ndjejnë përgjegjësinë e votës e kështu tentoi të tjetërsoj fitoren. Miqtë e mi, ka 10 arsye që betejë ligjore do të kthej hakun tek ju. Është ky pra reagimi i Zotit Hoxha, i cili ka paralajmëruar kështu një betejë ligjore për bashkinë e Rrogozhinës, një bashki pra që u mbyll gjatë ditës së djeshme me shumë pak vota në favor pra të kandidatit të Partisë Socialiste. Pra ishin shumë pak vota që bën diferencën për këtë bashki.